Çdo njeri sot në fakt e posedon një mjet me të cilin hulumton në internet. Nuk është më një luks në ditët e sotme. Në fakt, dikur ne mburreshim tek miqtë tanë në kohën e adoleshencës, të paktën në moshën time apo të fëmijërisë kur posedonim një laptop. Ishte revolucion i madh në shtëpinë tonë se babai apo nëna do të vinte të na dhuronte një të tillë. Sot nuk është më. Sot madje luftojmë me njëri tjetrin se si të kemi pajisjet më të fundit teknologjike. Por si ndikojnë ato në jetën tonë? Sepse ti kesh është një gjë tjetër dhe ti vësh në përdorim është një gjë tjetër, një pikë pyetje e madhe që shpesh herë shtrohet. Sot do të diskutojmë a është teknologjia sot një mani e cila ka pushtuar botën moderne. Kam derin dhe kënaqësinë që me mua në studio të kem tre miq, ashtu si kurse çdo ditë tashmë Ermal Çifliku, një specialist IT-e, mirë se vjen Ermal. Do të jenë në temën tënde dhe besoj drejt për së drejti, më shumë se çdo kush ti je i lidhur me teknologjinë. Çdo lloj mjeti të mundshëm të funksionimit teknologjik. Kemi Angela Pezën, një psikologe. Përshëndetje dhe mirë se vjen Angela. Kënaqësi që je me mua sot. Do të flasim nëse ti e përdor më tepër për Facebook apo për hulumtim telefoni, por jo vetëm. Dhe një koleg timin këtu në Channel One, Ndrita Bila, është redaktor në Departamentin e Informacionit. Përshëndetje mirë se. Faleminderit për profesor. Në fakt kur gjendesh përballë shumë njerëzve, të cilët ndoshta edhe për profesionin mund të të pyesin qoftë jashtë profesionit në kafet me miqt, por edhe me në punën tënde, hasësh me këtë bisedën, ka marrë Ermal një mjet të ri, një iPad, një iPhone, një laptop, ma bëj të funksionojë. Kjo është një faktikisht një nga arsyet që më afrohen më shumë si këto ose bëhen më interesant në shoqëri. Tregimi i pajisjeve të reja, i arritjeve të reja teknologjisë të cilat kanë marrë njerëzit në duar, miqtë e mi, dhe më thonë tani duhet të bëj këtë gjë, si ta bëj. Shpesh herë më gjen pa përgatitur, teknologjia ecën shumë shpejt dhe edhe ne që jemi të kësaj fushë nuk e ndjekim dot me hapin e konsumatorit, domethënë e njerëzve që i blejnë. Detyrohem të shikoj të ulumtosh të përkosh me përvojën time dhe të gjej zgjidhjen, domethënë, por ecin gjërat shumë shpejt dhe vërtet surprizojnë miq me pajisjet që sjellim me vete si. Janë më tepër diskutime po themi për mjetet e luksit, telefonat fundit, iPad-i apo laptopin apo për kompjuter apo edhe për këto mjete, por në favor po themi të programeve të specifikuara për profesionin, për ulumtimet, për informacionin, për çfarë? Them të drejtën, shumë pak janë pyetje që kanë lidhje me profesionin apo me punën që kryejnë njerëzit. Më shumë me që duket, akoma vazhdon që pajisjet të merren për më shumë për trend, i tërheq trendi, si thua, dhe për një farë lloj statusi. Përdorimi pastaj i tyre, i gjithë funksionaliteteve të tyre për punë, është pak a shumë ai që ka qenë. Në fundit, e-maili është që përdoret për punë, jo dhe një pjesë e vogël apeve, por cilat nuk është se shumë përdoren. Me sigurisht që do të diskutojmë me gjitha të endri sot teknologjia po rivalizon drejt për së drejti median e folur, median e shkruar njërë e cila në një farë mënyrë është zbeur dhe ne gjithë e dim të webet online po bëjnë sot atë sfidën e madhe të gazetarit, ë? Realisht puna jonë si gazetar është e pandashme me teknologjinë, po thyse të gjitha njoftimet zyrtare bëhen në mënyrë elektronike. Tashmë madje ka filluar të eliminohen edhe këto kamerat, pasi edhe videot na vijnë nëpërmjet teknologjisë, nëpërmjet video transfer apo send space. Për ne është bërë një mjet tepër i domosdoshëm, shkurton kohë, shkurton burimet njerëzore dhe në një farë mënyrë është një lloj infrastrukture, një lloj investimi në vete. Për mua telefoni realisht është i pandashëm 24 orë, pasi në çdo moment marr njoftimet, marr emailet, marrim lidhje me redaksin. Kështu që gazetari fle me telefonin. Fle me telefonin. Kur themi, Angela, që jemi bërë totalisht të varur? Kur një njeri kalon psikologjikisht i varur nga teknologjia dhe ka nevoj për ndërgjurë? Nëse më lejon, do të shpjegoja pak një koncept po, të tjetër, teknologjisë, përse të ja përgjigje pyetjes që ti më bërë. Përsa i përket mënyrës, se si ne funksionon individi së bashku me teknologjin, pra njëri ju modern, cila dhe puna e krau dhe shumë pun të tjera e televizis fizike janë reduktuar, sepse teknologjia ka arritur që të mbaroj punët më së shpejti. Pra për punë minutash edhe për punë sekondash. Ne jemi të detyruar si njerëz, pra si individ, që të funksionojmë në bazë të disa rregullave dhe kërkesave që na ofron i gjithë komuniteti ku ne jetojmë. Pra që do thotë, momentin që një
institucion ku ne aplikojmë për punë, nuk mund të shkojmë edhe të bëjmë direkt e një intervistë gojore, pra me gojë, për personalisht, por duhet të dorëzojmë një CV tonën me anë të një e-maili, ta aplikojmë në bazë të kërkesave që renditen gjërat, pra që nevojitet profesioni, kushtet, certifikata, gjendje civile, gjitha me radhë. Dhe në momentin që ne duhet të bëjmë të lloj aplikimesh, ne e kemi të pashmangshme për të marrë me teknologjinë dhe për të qenë pjesë e saj. Sado ti si individ të duash, unë nuk dua teknologjinë, nuk dua të merr me këtë gjë, nuk kam dëshirë që të mësoj dhe të jem pjesë e këtij rrethi vicioz dhe virtual, por të je i obliguar dhe i detyruar nga pjesa e institucionit dhe instancave më të larta për të bërë veprimtari të tilla. Mos harojmë që teknologjia është futur dhe në didaktikat shkollore, pra në shkollë, mësohen që në vigjilinë e tyre ka fëmijë të klasës së 9 që kërkojnë punë apo materiale nga interneti, që janë detyrat e parashkollore. Ne jemi të detyruar që të jemi pjesë e teknologjisë në bazë të komunitetit ku jetojmë dhe kërkesave të tyre. Kur kjo gjë kthehet në manim? Atëherë kthehet në manim kur ne na merr një pjesë të mirë të ditës, që do të thotë në rastin kur ne kemi 12 orë të ditës zgjuar dhe të aktivitetit tonë fizik, mendor, social, partnerial dhe prindëror, kalojmë mbi 8 orë, po themi mbi 10 orë mbi kompjuter. Por a mund të jetë ky një person i cili ka profesionin të tillë, një IT-ist të punë normalit? A mund të jetë dikush që kjo është shpjeguar në rastin normalis, mund të themi që ai është i varur sepse është i duhet, për atë ka studiuar. Pikërisht për këtë po flasim. Mani mund të quhet në kohën kur ti redukton sjelljen tënde, kur ti prish funksionimin tënd si individ në marrëdhëniet sociale, kur kjo gjë ndikon tek psikika jote për sjelljen që ti bën, jo vetëm komunitet, por edhe me vetveten që prish marrëdhëniet, të gjitha këto kthehen në një mani. Zakonisht kjo fjala mani, se ne i kish përdorim fjalën sindrom, fjalën mani, fjallën i varur për shumë nga teknologjia. Kemi marrë shumë fjallë psikologjisë që duam të atërbojmë të gjëja. Kemi, më së fundë është bërë një studim për selfie mania, për shumë, që gjithë kohës njerëzit duhet të kenë iPhone. Ne jemi kaq të barabartë me pjesën e teknologjisë, që duke marrë edhe hierarki ndërmjet një kamarieri dhe një biznesmeni, të dy janë me iPhone 5 apo shumë, ose me iPad apo me laptop në Shqipëri nuk është më, kështu që nuk kam një hierarki. Është gara kushtaketi pari me minutazh. Kushtaketi pari, sepse kjo tregon edhe pjesën social-ekonomike të vetë individit dhe duke treguar pikërisht këtë pjesë, ty të bën që ti jesh më i pranuar në shoqëri dhe më komod me veten tënde dhe me vetvlerësimin për sa i përket këtyre çështjeve. Kurse selfie mania që u bë një bujë shumë e madhe dolën studime që tregonin dhe një lloj mungese apo handikapi në personalitetin atyre njerëzve që janë marrë dhe jeta, ajo është bërë aksident, dikush është hedhur nga një kat shumë i lartë për të bërë këtë selfie-n e tij, por është një përshtatje e individit me teknologjinë. Ne jemi të detyruar që të përshtatemi me teknologjinë dhe personalisht unë nuk mund ta quaj diçka negative, sepse është instanca më e lartë që na kërkon ne të bëhemi njeriu i teknologjisë. Por efektet negative flasim. Do të flasim edhe në vazhdimsi sepse e pam po e shohim në sensin e nevojshmërisë, dhe e tillë ka lindur sepse tashmë gjithçka është në një teknologji shumë të lartë dhe gara është për t'i ofruar punonjësve teknologjinë më të lartë. Sa shihet në këtë lloj sensi si sfidë për profesionalizëm dhe sa shihet për të patur për të bërë modernizëm edhe për të thënë institucioni më me teknologji të lartë, por në fakt nuk ofron shumë punë. Sa e ke vënë re në ato punë që mund të kesh bërë në kompani të ndryshme? Sa e bëjnë për efekt pune teknologizimin? Nëse flasim për kompanit, mendoj se kompanit gjithë investimin në teknologi e kanë bërë për arsye të vërteta, arsye që i kërkon puna e tyre. Ajo që mund të them është që ajo që mungon në Shqipëri, që kanë vënë re, domethënë është që mungon një famë ekspertiza. Domethënë pajisjet teknologjia ka arritur shumë shpejt, është shumë kolaj të blesh një pajisje të mirë, si në zhëvën dollës. Problemi është që mungesa e profesionalizmit nga ana e fushës tonë, si përsh, e fushës IT-ve. Mungon pra profesionalizmi për të arritur qëllimin me këtë mjetë teknologjik? Mund të them mungon numri, se nuk mund të them që ata që janë profesionist janë, nuk kanë norit e dura, po mungon numri, duhet më shumë. Ka shumë nevojë të dhe përshë që ka nevojë... Për ekspert të mërë filtë edhe të vërte. Ka nevojë për të tjerë. Përveç atyre që janë, ka nevojë për shumë të tjerë. Endri, kush janë sot më të varu nga vëzhgimet që ju bëni, sepse trajtoni shpesh temat të tjera sociale? Brezi ynë, brezi ndoshta
posh nesh po themi adoleshentët dhe ata që janë në fazën e paraadoleshentës, apo kemi edhe raste të prindërve tanë të cilët pa telefon tashmë apo pa iPad apo pa asgjë nuk mund të pinë dot asnjë kafe. Mund të ndajnë 2-3 kategori, për shumë, po varet në bazë të funksionit që përdorin teknologjinë. Brezi pak, mund themi nga mosha 15-20 vjetë, që është e periudha adoleshencës, bendoj se e përdorin për foto, për një komunikim social, në rrjetet sociale, WhatsApp, Facebook, Viber. Pasaj vjen një brez më i lartë që mund të jetë nga mosha 23-24 deri në moshën 30-35 që përsëri mund ta përdorin për edhe për rrjetet sociale, por edhe për marrëdhënie pune. Kam vënë re që realisht është edhe e çuditshme në një farë mënyrë se jetojmë në Shqipëri, që ka mosha tepër të mëdha që përdorin teknologjinë, përdorin iPhone-in, përdorin Viberin, mosha klas 50 e sipër. Dhe është një lloj mënyrë, një lloj trendi i ri që mbas edhe për komunikim, po edhe në një farë mënyrë të përshtatesh edhe me shoqërinë, të përshtatesh edhe me ambientin ku rri. Mirë, në fakt më vjen në mend tani që po thuajse një brez i cili sot drejton në Shqipëri, Herman, kanë të gjithë Facebook. Po kalojmë edhe te Instagrami si një ndër rrjetet sociale më moderne dhe më trendy, më në modë të kohëve të fundit. Përbën edhe lajm për shumë media, gjë që un jam pak skeptik në këtë pjesë, të marrësh një foto ta përkthesh në lajm pa patur burimet e duhura. Si mund ta shpjegojmë ne këtë manim për të qenë të gjithë në Facebook? Për të hyrë në Facebook na duhet një mjet teknologjik. Ka njerëz që janë 24 orë në 24 dhe janë gjithë gjithkohës duke nxjerr informacione për veten e tyre që përkthehet në përdorim të telefonit, ë? Po, sepse ta përkthehet në një problem apo jo? Ta mungon vetë telefonin. Besoj se kjo. Të tërheq telefoni apo jemi ne që paktën për personat publik ose ata që mos politikanët, besoj se është nevoja e tyre për të komunikuar me publikun ose janë të detyruar, nëse nuk kanë nevojë të brendshme për ta bërë këtë, janë të detyruar sepse kjo koha kështu ka ardhur tani që duhet të jesh prezant në mediat sociale, sepse aty janë publiku, aty është publiku që po dëgjon, ashtu si duhet të jesh në televizion. Duhet të jesh prezant, kështu që e kanë të detyruar. Përveç dikujt që e ka dhe i përqen se të fabrikë. Realisht është habitshme që politikanë, zyrtarë të lartë publik kanë gjendë hapësirën dhe kohën për të komunikuar në rrjetet sociale. Kam parë shpesh komunikime aktive edhe me fansat, me ndjekësit e tyre. Dhe në një farë mënyrë edhe të çuditë si fakt, sepse kur i shikon gjithë ditës, si shikon në televizor, i shikon me aktivitete të ndryshme, gjithë hapësirën për komunikuar. Kjo do të thotë që në një farë mënyrë ata rrinë me telefon janë të pandashëm. Sa po dalin off nga kamerat, janë direkt me telefonin në dorë. Ka zbehur kjo marrëdhënie njerëzore? Madje kemi edhe batuta sot, kemi edhe foto të cilat ne na bëjnë përqeshur, femra të cilat thonë po janë gjithë në ballë të dashurit tim iPhone-in, që të paktën ta shoh në sy apo kërkesa të tjera, ka humbur fjala, ka humbur shikimi, ka humbur kontakti sy. Kjo është një nga efektet për shumë negative të rjetit të teknologjisë dhe të marrëdhënies virtuale. Shumë ne kemi zbuluar që në përmjet Facebooku dhe marrëdhënies virtuale janë zbuluar shumë trafti bashkëshortore apo trafti partneriale. Është shtuar doza e gjelozis në përmjet komenteve dhe lajqeve që bëhet në Facebook, në Instagram edhe të followers të vetë të gjitha me radhë. Kemi pjesën tjetër kur vetë individët për shumë në studimet shkencore se duhet ta shpjegoj pak këtë pjesë. Shpeshherë studimet shkencore që bëhen nuk është e zauron Shqipëri. Pra, shqiptarët shpeshherë marrin studime që janë bërë në Harvard, në Oxford, në Europë dhe i sjellin dhe hajde t'i komentojmë. Mirë, po kultura jonë shqiptare është shumë ndryshe nga studimet shkencore që mund të ndodhin në Europë dhe mund të ndodhin në vendet perëndimore. Kështu që unë shikoj të udhës që në studimet shkencore që bëhen në Shqipëri duhet të përshtaten dhe kulturës shqiptare. Kultura shqiptare ne kemi gjatë nxehtësinë që do të thotë nëpërmjet një komenti apo nëpërmjet një fotoje në Facebook me dikë tjetër, ne kemi marrë iniciativa deri tek vrasjet që kemi dëgjuar. Kemi dëgjuar fëmijët që kanë qenë në paraadoleshencë, ka qenë një rast që e kanë trajtuar unë nga ana mediatike, nga loja në PlayStation që ato e zauronin, pra nga në sajtë të teknologjisë. U kthye në
një plagosje dhe derisa arriti pjesa që personi 16 vjeç humbi jetën. Do të thënë teknologjia ka një frustracion shumë të madh. Ne shikojmë fëmijë të paktën 2 vjeç që prindrit për rehatit të tyre që të gatuhen apo të pinë atë kafe rehat, i lën celularin fëmijës. Dhe fëmija është ai i cili fiksohet dhe e humb komplet botën e tij të brendshme nëpërmjet telefonit dhe celularit. Edukata prindërore është ajo për mënyrën se si duhet ta drejtoj fëmijën. Unë e di që është një luftë e tmerrshme dhe e pashmangshme, sepse fëmija sapo shkojnë në shtëpi, i thonë që unë dua një iPhone siç e ka shoku apo shoqja e klasa, të gjithë e kanë dhe mua më mungon. Unë dua këtë gjë që e ka pjesa tjetër e shoqërisë dhe të komunitetit ku jeton, dhe këtu bëhet fjalë për fëmijërinë dhe për paraadoleshencën. Kështu që dhe edukimi i prindërimit dhe stili i prindërimit që përdoren me fëmijët e tyre ka shumë të bëjë për mënyrën se si ato e përthithin teknologjinë. Mos harojmë për shkakun për efektet negative që mund të sjellë, që është drejt shkrimi. Shpeshherë ne po humbim mënyrën e shkrimit të dorës. Shkurtimisht. Se sa të bukur e kemi ne shkrimin e dorës. Kemi bërë shkrim dorë, bukur shkrim. Kemi bërë bukur shkrim me fletore, me të gjitha, ndërsa në ditët e sotme ne kemi jo vetëm shkurtimin e tyre, dhe kemi huazuar shumë fjalë të huaja për të bërë trendi në ditët e sotme, të paktën edhe nga rinia shqiptare. Dhe shkojmë me shkronja shtypin, me shkronja duke shkurtuar fjalët. Dhe nëse një fëmijë kjo vazhdon për një 10 vjeçar të mundshëm, e haron edhe drejt shkrimit dhe bukur shkrimit dhe haron dhe pjesën tjetër të fjalëve të vërteta autoktone shqipa. Ermal, për një njeri cili nuk ditë të përdori një mjet, po themi, një iPhone apo një element tjetër teknologjik, sa rrezikshme është kjo gjë? Do të thënë, sa e sigurt është përdorimi i teknologjisë dhe sa i pasigurt? E drejtë, është folur shumë për përdorimin e teknologjisë të mira që sjell ajo. Flitet në media, flitet në midis miqve, shokëve, shikoj çfarë bën ky telefoni, shikoj çfarë bëj unë me ky telefonin. Por pak është folur për rreziket që vijnë bashkë me teknologjinë. Problemet që sjell teknologjia, sepse kjo është një fushë që nëse nuk ndodhi problem, nuk ceket, nuk ka arsye të ceket. Në përgjithësi të gjithë njerëzit duhet ta kuptojnë që bashkë me teknologjinë dhe mira që vijnë nga teknologjia, na vijnë dhe probleme, vijnë dhe rrezike. Së pari që është më kryesor janë në të paktën në këtë moment ku jemi ku të gjithë kemi profilet tona në rrjetet sociale dhe mundohemi të nxjerrim sa më shumë nga vetja jonë atje, fotografi, të dhëna, mendime, ndjenja, deri te ndjenjat. Jemi të ekspozuar tani, jemi të ekspozuar globalisht. Domethënë kemi humbur privatësinë tonë. Kemi humbur privatësinë me vetdijen tonë. Me vetdijen tonë, me dëshirën tonë. Unë nuk mendoj se kjo është një gjë e keqe, patjetër. Por ne duhet jemi të qartë që kjo ekziston, që kjo ndodh shumë. Nuk janë vetëm miq tan tani që na shohin, por mund na shohin, na shohin edhe më gjerë. Në qoftë se nuk merren masa, sepse për shembull Facebooku i ofron mundësitë që ti të kufizosh të gjitha të drejtat për sipas rastit. Në këtë foto do ta shohin vetëm ta njerëz, miq apo publiku e tjerë. Në qoftë se nuk preken këto konfigurime për sigurinë, atëherë Facebooku në mënyrë të normale i quan të publike gjërat. Kështu që duhet të jenë, domthonë përdorësit duhet të jenë të qartë që kanë këtë mundësi, ekziston ky rrezik, kanë këtë mundësi ta rregullojnë dhe ta bëjnë domthonë ndryshimin. Ku mësojnë njerëzit të informacion? E vërteta është, që kanë ti drejtohen. Ka një mungesë, nëse të lind shqetësimi, nëse të lind pyetja, ka ku mund ta mësojnë, në internet natyrisht ka burime pafund. Nuk e di në Shqip mund të jemi pak të funguar. Gjithsesi domethënë ka, por natyrisht dhe nga shokët, natyrisht dhe nga nëse kërkon njëri u gjen. Në paktën në këtë moment jo flasim, kjo është era e teknologjisë dhe nuk e informacionit. Nuk mund të themi që mungon informacioni. Informacioni gjendet nga. Por tash është jemi të orientuar drejt përdorimit, jemi të orientuar drejt qenit popullor, drejt marrjes të like-eve, por jo drejt sigurisë. Mirë, do të kthehem Angela se the. Ke vijuar tek pyetja ku mund ta gjejmë? Mendoj se në Shqipëri ka një lloj diskriminimi social për sa i përket teknologjisë. Por nëse vini re, po thuaj se vetëm metropoli kryeqyteti është goxha në erën e teknologjisë. Nëse ne shpërndajmë në përrethe në qytete, edhe interneti në një farë mënyrë që thonë Shqipëria në moshën e internetit, po thuaj se është jemi dëshmitarë që nuk ekziston. Nuk ekziston dhe në një farë mënyrë studentët që vijnë, marrin brezin e ri studentët që vijnë dhe studiojnë në kryeqytet e kanë shumë vështirë vetë ambienton si me frymën e teknologjisë edhe me bashkëpunëtarët e tyre. Dhe në një farë mënyrë është një lloj diskriminimi që ata kanë përballë bashkëpunëtarëve.
duhet bëj një update kjo, se faktikisht teknologjia bashkë me aty ku ka smartphone dhe ku ka mbulim në celularët, aty ka edhe internet. Kështu që kjo nuk ka masë kompanive celular. Natyrisht. Jo, nuk ka masë celular, domethënë që nuk shkon teknologjia. Jo, flasim për internetin si formë takimi, është problemi mundësisë ekonomike, sepse nëse keni nuk ka mund të diskutosh me një iPhone 5 e zëmë në një fshat të kavajës mbi fjalën. Kjo është gjithashtu pak, nuk ka nevojë të kesh iPhone 5 për të patur shërbimet, gjithë shërbimet që ofron interneti. Me një telefon me një kosto minimale fare, domethënë 10000 lekë, mund të vesh, po nuk të kap 3G-ja deri në atë gjë grafike. As për 3G nuk ka nevojë, edhe 2G-ja mjafton për të bërë atë. Për të futur flasim pak për privatësinë, mbetet shumë e rëndësishme sot. Fulumtimet shumë të mëdha, po themi CIA, të gjitha grupet të CIA hulumtojnë, kanë një rrecim e tyre të hetimit, apo edhe të tjerë organizata të tilla, institucione të tilla të rëndësishme në botë kanë gjetur, kanë nëpërmjet ulëmtimit në internet, Facebook apo faqeve personale, të gjejnë kriminalë dhe jo të niveleve të ulta. Në këtë sens, sa të sigurt jemi ne tek privatësia? Mos ndoshta ja bëjmë pak vetes këtë gjë që hedhim çdo gjë në Facebook pa menduar se kjo gjëja mund të çojë në një tjetër? Ja bën vetes për aq kohë sa nuk je përgatitur dhe nuk mendon për atë pjesën tjetër të anës negative të medaljes. Ti publikon ato pas të parasysh që dikush mund edhe ti kesh përdorë, që dikush mund të ketë hyrë shumë thellë në privatësinë tënde, sepse ti e ke bërë publike ato, por ti pak më parë përmendet se janë që mund të vulojnë, por jo vetëm se janë, edhe psikologët mund të kuptojnë klientin e tyre nëpërmjet statuseve të Facebookut, nëpërmjet fotove, nëpërmjet mënyrës si komenton edhe si flet, nëpërmjet mënyrës çfarë pëlqen dhe çfarë do ai të publikojë në faqen e tij të Facebookut. Dhe kjo është një informacion dhe është një pjesë shumë e madhe që ne na intereson për mënyrën se si ka karakterin individit dhe kush mund të jetë simptomat e tij. Tiparet karakteriale të individit. Marrim pjesën tjetër që është më e zakonshme dhe më rëndop. Nëse ne na pëlqen dikush, mjafton të hyjmë në profilin e tij. E dallojmë direkt që ky pëlqen dikë ose ka pëlqen. Jo, në momentin që mund ta kemi hasur ose mund ta gjejmë edhe nëpërmjet të rrjetit virtual të Facebookut, Instagramit, të gjitha shokëve, miqve të miqve. Dhe ti shkon tek profili i tij, shikon modeli, shikon stilin e veshjes. Ti humb shumë kohë fizike për ta njohur dhe për ta prekur individin. Mos flasim pastaj për problematika të tjera që ne ndryshe flasim dhe hiqemi nëpërmjet një rjeti social, dhe ndryshe jemi përballë. Për privatësinë do të thotë diçka. Për personat publik dhe për VIP-at e mëdhenj që ka në Shqipëri, Facebooku dhe rjetet të tjera sociale apo fanpage, Instagrame, e-maile janë mjete që i ndihmojnë të tjerët për të komunikuar me pjesën tjetër të komunitetit, janë mjete që i ndihmojnë atyre në punën e tyre dhe në frytet që marrin nga puna e tyre, nga profesioni që kanë. Kështu që nga një anë është shumë pozitive. Ti mund të komunikosh me fansin tënd ose ti mund të komunikosh me atë që ti ke një idhull, një ideal, pëlqen e gjitha me radhë nëpërmjet një rjeti social. Në pra, këtë rast kjo, i afron. Ndërsa kapim pastaj edhe një rast tjetër pozitiv që shumë njerëz kanë jetuar për vite larg njëri tjetrit dhe kontaktohen nëpërmjet Facebookut. Mirë, do të qëndrojmë edhe te kjo pjesa e afrimit apo largimit social, po e quajmë. Shkojmë shumë pak minuta në publicitet. Kur ti sheh ndeshjen dhe figurat të ngrinë, ti bën çdo gjë që ta shohësh atë nga afër. Kur ti sheh ndeshjen nga afër e gjen veten në anën e gabuar të tifozëve. Kur je në anën e gabuar të tifozëve, merr si dhuratë një përgdhelje fizike. Kur përgdhelesh fizikisht, humb një dhëmb. Kur të humb një dhëmb, humb edhe takimin me brisin. Kur humb brisin, detyrohesh të takosh një dentist që se ku e ke parë. Mjaft me vuajtje. Zgjidh në Apkom paketat e digital duke filluar nga 950 lekë. Flasim për teknologjinë dhe mbetemi tek diskutimi që unë bëjmë me tre të ftuarit në këtë ditë sot. Me flasim për privatësinë, ajo është shumë e rëndësishme.
Ka shumë njerëz të cilët e deklarojnë dhe e deklamojnë më të madhe që unë dua të jem diskret në atë që bëj. Ju lutem mos flisni për mua, por harrojnë që shumë shpejt një nerv të tyre, një impuls e shfaqin menjëherë në Instagram apo në Facebook. Endri, më the gjatë publicitetit çka raste reale të cilat lidhen drejt për së drejtë me cenzurën e privatësisë. Po, duke u marrë te kronika e Zez duke fokusuar shumica mediave në mos televizion informative tashmë përdorin jashtëzakonisht Facebook-un. Nëse në një njoftim për shtyp të policisë del një arrestim, del një person që ka bërë një vepër penale, të gjithë drejtojnë te Facebooku dhe në një farë mënyrë bën pjesë abuzimit të privatësisë ndaj personit. Marrin foto, përdorin statuse, komplet shikojnë veprën tënde ti. Në një farë mënyrë kjo ne kemi një term juridik që quhet prezumimi pafajësisë. Nuk mund të jesh fajtor nëse nuk je shpallur i tillë. Në një farë mënyrë ti shket privatësinë e tjetrit. Para disa vitesh ka ndodhur që policia shëndet komunikator për shtyp, i niste me foto edhe me të dhënat e personave. U bën 2-3 procese gjyqësore, të cilët akuzuan policinë e shtetit lidhur me shkelin e privatësisë. Pasi ata futuan pafajsinë, ishin të pafajshëm. Në farë mënyrë ata u dekonspirua si njerëz në precedent penal. Dhe kjo krijoi një lloj problematike edhe në rrethin shoqëror. Gjë që vazhdon sot edhe kësaj dite të abuzohet në fakt edhe në njoftimet për media, por edhe Facebook është bërë i tmerrshëm. Kjo ndryshoi në policinë e shtetit dhe hoqi fotografinë, por sot e kësaj dite jepen të dhëna. Jepen të dhëna dhe të dhëna datlindja, vendlindja. Janë të gatshme, nuk ka nevojë të jepen se besoj janë të gatshme dhe mjafton të hapësh Facebook-un. Unë do doja të shkonim te disa zëra qytetar. Gazetarja jonë Ania Alla ka në rrugët e Tiranës ka pyetur jo vetëm të rinj, por të gjitha moshat është munduar për ta pyetur për teknologjinë, sa të varur dhe sa e përdorin ata. Shkojmë njëherë te këto intervista dhe shkurtimisht në minutat e fundit do t'i diskutojmë në këtë studio. Girl, she work the pole, she break it down, she take it low, she find herself, she bout to go, she doing a thing out on the floor, her money, she make it. Përshëndetje miq të dashur, edhe pse shihni ne ndodhemi në kryeqytet për të pyetur qytetarët sa të varur jemi nga teknologjia, sa e përdorim telefonin, rrjetet sociale. Le të pyesim. Të rinjtë sotëm jemi të goxha të varur. Sa ore e përdor telefonin? Telefonin po thjesht gjatë gjithë ditës. Shumë. Jam shumë e varur, domethënë me celular, me laptop, me rrjetet sociale, me Facebook, Instagram. Gjysmë orë një orë ndoshta. Shumë e varur. Në rrjetet sociale zakonisht përdorim kazmën e lokpatën. Mbjell lule. Jemi shumë të varur, faktin pa Facebook e pa kompjuter dhe pa internet nuk bëjnë dot. Gjatë gjithë ditës, 12 orë të mundshme po njerë. Po, si gjithë të rinë, sot, dhe diku me satërrisht. Sa ore përdor një telefon në ditë? Normalisht, vetëm me punën që kam, jam e detyruar që të përdor telefonin. Sepse kontaktojmë me klientë të ndryshëm, plus normalisht hapim dhe faqet të ndryshme Facebooku apo Instagrami, thjesht për të parë të reja të fundit. Aq sa duhet, besoj. Të gjithë tanë shumë të varur. Pa Facebook-un dhe Instagram-in njerë, unë nuk e di si t'ingullon kjo për një mjeshtër IT-e, që sot teknologjia përdoret nga të rinë më tepër për Facebook dhe Instagram. Falenderoj shumë kolegët atje që kanë bërë Facebook-un të mundur. Kemë rregulli, domethënë që na ka dhënë këto mundësi komunikimi dhe kemi të afrohemi me njerëzit. Por mënyra se si përdoret pastaj është mbarat nga njeriu. Më thamë që nuk duhet të abuzojmë. Teknologjia na zgjidh shumë çështje, na zgjidh shumë probleme, na ndihmon, na e bën jetën më të bukur, ndërkohë keq përdorimi i saj na e bën jetën pastaj të vështirë. Edhe ne duket se e keq përdorim, Anxela, apo jo? Ka raste që e keq përdorim, kjo ndodh për shembull zakonisht kur neve kemi reduktuar veprimtarinë tonë fizike, që do thotë ne nuk dalim më në kafe, sepse kur dalim kafe i kemi zëruar gjithë muhabetet nëpërmjet WhatsApp-it, Viber-it. Jo, zgjedhim kafe me wireless në.
pa wireless. Po do shikosh 4 vita për shkak ose 2 vita, qoftë edhe një çift, një çift që mbarti ndjenja emocionale pres të pozohet në mjet tyre, ata janë duke komunikuar secili në iPhone-in e tyre. Ndodh kjo gjë, kjo ndodh dhe jashtë, domethënë nuk ndodh vetëm në komunitetin tonë dhe në Shqipëri. Ndaj themi që njeriu i teknologjisë ka gjërat e veta pozitive dhe ka dhe gjërat e veta negative. Psikologët janë të prirur që zakonisht të reduktojnë dhe të injektojnë pozitivitet të gjërat negative si mund të reduktojnë neve këta. Po të marrë një fëmijë që e njës qysh herët në fëmirin e ti duke u marrë me teknologji me celularin e mamit të babit dhe vësaj ku shkon në klasë të parë ka iPhone-in e ti dhe përdor kompjuterin duke logjë gjithë gjithë kohë që mund të futet internet dhe mund të kaloj disa sajte që nuk i përkasin fare moshës e ti sepse nuk ka abstragimin dhe logjikën e ti për të kuptuar se si ndodhin gjërat në internet dhe për pjesën tjetër të botës. Këto janë gjërat cilat janë për të diskutuar dhe janë për të shtruar një sër rregullash për mënyrën se si teknologjia na çon shumë kohë. Mos harojmë për problemet shëndetësore. Mm-hmm. Duhet i përmend pak edhe problemet shëndetësore. Kemi probleme me syt, kemi dhimbjen e kokës, kemi irritime të lëkurës dhe të fytyrës për shkak të rrezeve që ne marrim. Sado që teknologjia sa herë që prodhon dhe çdo kompani që prodhon, ne duhet ta perfeksionoj sa më tepër. Ta perfeksionoj dhe thotë që ka filtra, nuk dëmton këto, nuk dëmton ato, por prapë mbetet një izolim që ti shkëputesh nga mami dhe nga babi, nga pjesa tjetër e familjes dhe merresh vetëm atë botën tënde të vogël që mund të marrësh dhe mund të përfitosh gjithçka aty. Sa mirë është nga ana e studentëve mund të jetë shumë mirë sepse çdo gjë mund të shkojnë dhe ta googullojnë dhe të marrin informacione të caktuara. Nëse ne më përpara le të themi 15 apo 20 vjetësh mund të shisni mend duke thënë që Mozarti lindi në vitin kaq apo Beethoven i ka simfoninë në. Sot ka nevojë ta dish, sepse një sekond ti klikon dhe e di, domethënë i gjithë kulturuar dhe di të flasësh bukur. Po thënë ashtu se çka gjërat e veta negative ka dhe gjërat e veta pozitive. Mirë është që një individ që janë të afër, më po flas këtu për shëndetin mendor, sepse dua gjithë kohë që të lëvoj për shëndetin mendor dhe ne të jemi më të ndjeshëm si komunitet, momentin që kuptojnë kur ka njerëz të cilët mund publikojnë një status dhe ky status shikohet që ka problematika ose ka ndjenja të thella pesimizmi, ne duhet të reagojmë si të afër për të njoftuar vetëm familjarët e tij, por dhe për të bashkuar për të shmangur edhe drama që janë shumë takë. Ju thash edhe pak më parë, mjafton ta kuptojmë për mënyrën se si flet, si komenton, cilat janë fotot që personi poston për të studiuar dhe për të analizuar gjithë dinamikën e tij si individ. Kjo është humbja e privatësisë, me të mirën që ti mund ta kuptosh dhe mund të dalësh pre dhe ti bësh prit negativitetit, por nga ana tjetër është edhe humbja e çështjeve të tjera. Dhe së fundmi, Endri, për të bashkuar një mesazh të fundit në këto minuta të fundit, le të themi që mos të bazohemi vetëm te një foto në Facebook për të bërë lajmin, a? Normalisht duhet tre burimet e famshme duhet të jenë. Normalisht duhet të kishte edhe një fenomen negativ që së fundmi është përhapur shumë në Europë, duhet marr shkase nga ngjarjet e fundit terroriste. Kryeministri britanik David Cameron tha që saktësoj që dy janë burimet të cilat frymëzojnë terroristët, një nëpërmjet Facebookut, të rrjeteve sociale dhe një nga imam të indoktrinuar me terrorizëm. Prandaj them që në një farë mënyrë rrjetet sociale kanë edhe negativitetin e tyre, kanë qiellin e tyre, pasi në një farë mënyrë ato rekrutojnë persona dhe njerëz të cilët nuk kanë patur ndonjëherë kaluar të keqen, një kaluar kriminale, por që me kalimin e kohës, nëpërmjet komunikimeve të shpeshta, qoftë nëpërmjet rrjeteve sociale apo qoftë nëpërmjet teknologjisë telefon apo mjete të tjera, kanë arritur të bëjnë edhe akte terroriste. Kështu që le të shmangim, është në dorën tonë. Unë i falenderoj që shkurtimisht sot folëm për këtë temë, e cila është shumë e gjerë dhe kërkon shumë kohë, por le të pretendojmë që kemi sensibilizuar sa do pak. Faleminderit. Faleminderit. Do t'ju ftoja kështu siç jemi në fakt tani të shkojmë në një pasticeri. Ajo është pasticeri Çalda, bën ca ambëlsira fantastike në Durrës. Fundjavën fiksoheni këtë dhe nëse shkoni në Durrës kaloni, e cila sot do t'na propozojë një nga menut e saj më karakteristike në këtë pasticeri që sot ka zgjedhur One Morning për të sjellë një informacion për të gjithë ata të cilët adhurojnë ëmbëlsirat, por jo vetëm. Ndiqeni edhe më pas udhëtoni drejt Durrësit për të shijuar një pasdite të këndshme në pasticeri Çalda, e kemi quajtur sekreti i ëmbël i Durrësit dhe pse jo i gjithë Shqipërisë. Takohemi nesër në orën 8 së bashku.